mbajeni mend të gjë se mund ta keni edhe si lëndë të parë për debatuar në emisionin tuaj të mëngjesit, do të vinë ministra, të cilët do bëjnë recitimin e tyre demagogjik, do marrin shifrat e gënjeshtra të tyre, që janë shifrat gënjeshtra, sepse kur nuk teston, pra kur nuk diagnostikon, nuk tregon të vërtetën shkencore, gjithë shifrat e tjera janë të rëna, dhe unë të jeni të bindur që ato që po diskutoj me ju, edhe nga dëgjes ato do them. Dhe kam vetëm 2 çështje për të them, dhe jo rastisht ju riktheva 2-3 herë, pasi dua të mbetet në memorie kjo të teleshikuesit tuaj, fakti që si shqiptarët që u lemerisën me pandeminë, tash nga ana shëndetësore, po dhe nga ana ekonomike, vendimi i rimbursimit është marrë në nëndor, ju duhet dini që me gjithë paralajmërimet, unë kam kërkuar publikisht shpalljen e gjendjes së pandemisë, bile një ditë apo 2 ditë përpara dhe se OBSH-ja ta shpallte, sepse ishin kriteret, të gjitha kriteret objektive të pandemisë ishin fakti kryer, dhe dëgjoja nga një tuf me shushka Barcaleta që çfarë po flet ky. Ndërkohë sepse kur përdhoset profesioni, tilla gjëra ndodhin. Dhe e treta, fakt është që 2 milion shqiptar janë infektuar, kanë kaluar, sipas të gjithë kalkulimeve që bën jo vetëm ekspertë opozitës, që në pikpamje profesionale, jo thjesht për të bërë një garë majorancë opozitë, po kështu ka qenë. Ekspertët më të kualifikuar i kanë folur, kanë qenë vendosur në krahun e opozitës, por dhe studimet që këta kanë paguar, me mira e mira euro të paguar, shumë mirë kanë përgjigje paguar, s'kam vërejtë që kanë paguar, po kanë përvuar që edhe 2 milion njerëz e kanë kaluar. Tani 2 milion njerëz me njërin krah dhe 7.000 të rimbursuar në krahun tjetër. 170-108 milion euro nga xhepet e shqiptarëve, as 250.000 nga këta. Si mund të qëndrojnë më, dhe kjo është pyetje për çdo qytetar, si mund të qëndrojnë më, si mund ta dëgjojnë më, si mund të kenë besim më përpara një qeverie e cila nuk tërmbet, nuk ka frikë, po nuk ka dhe moralin, sepse në fund punit janë, përveç që janë ministra, janë qytetarë, më në deri që ta haj, janë familjarë, janë njerëz që kanë pushëri njërin tjetër, dalin dhe kanë guximin e gënjen e bërmë për propagandën e një të çmendur si Edi Rama. Sepse këto shifra, këto numra, thash nuk janë tanët, janë numrat. Unë në këtë rast po arsyetoj vetëm me numrat e tyre. Sigurisht kemi raportuar këto numra për çdo ditë që pandemisë. Dhe problemi që ndron këty. Zoja Vokshi ngriti shumë me drejt punën e mbrojtjes së asaj quhet armata, me të cilën lufton në sistem, gjithë sistemi shëndetësor. Ju dini, dhe ne kemi bërë publike, këtyre u sugjeroni që merrni nga ato çarçafët, prisni copat edhe dezinfektoheni me nëse keni rakin në shtëpi. Edhe nëse u shpërndajnë 2 pako me qese, dhe ajo pandemia ka mbi 650 ditë që po zhvillohet. Me kuptoni? Ato qese nuk mjaftonin as për 2 javë, gjysmë 3 javë. Për çfarë do të thotë? Edhe ata që janë, ajo që çdo ministër cili ka detyrën të drejtojë apo qeveri, ushtrinë e vet për të përballuar ka pikërisht personelin shëndetësor. Edhe ky i lën pas dore. Dhe ju dini edhe një gjë tjetër. Sigurisht, edhe pushimet nga puna, largimet e specializantëve. Ju dini që shumë mjek u bë dhe që do çoni për ndihmë mjek e infermier në Itali. Apo jo. Ndërkohë që në Shqipëri ata që punuan e u lodhën fort kanë qenë 100 specializantë, të cilët janë mjek të vërtet specializantë, nuk janë mjek zakonshëm, dhe ju dini që u prej kako, që u ndërprer dhe rroga. Tani ne do merrnim mjek, do aktivizonin, në teori do aktivizoheshin dhe pensionistët, ndërsa mjek aktiv, shumë të vlefshëm, të paçmuar, por çdo sistem shëndetësor, jo për sistemin shëndetësor shqiptar, gjithë specializantë anë mban botës kanë përballuar nga kërkesat më dha, u hoqën dhe ndoshta këtyre specializantëve sapo ju ambushën mendjen që të vazhdojnë edhe këta ciklin e emigrimit drejt Gjermanisë, edhe pse apeli është që të mos ta bëjnë gjë të tillë. Tu them një gjë, duhet dini një gjë, një sistem shëndetësor me goxha probleme nuk mund të tolerojë në kohë pandemie të humbas asnjë mjek. Sepse duhen fuqi njerëzore, nuk është thjesht këtu. Nuk po bëj politikë këtu, po duhen krah që të punojnë, sepse janë është çështje numësh, është çështje numësh. Nuk mund të përballoj një mjek 20 smur të rënd, se një smur rënd kërkon impenjimin profesional të mjekut full time atje gjithkohon. Pra, edhe shpërblimet e tyre. Ka qenë një politikë shumë selektive, dekurajuese dhe në vend që tërë sistemi të paguaj se po përballej me një nga eventet
pandemike më të mëdha të shekullit. Nuk ka të dytë me këtë dimension si kjo pandemi, përkundrazi, ata u paguan, paguan fare dhe ka me muaj tërë që nuk japin të hollat. Ju mund të keni plot mjek të I kemi raportuar, dhe të vërtetat dhe i keni raportuar dhe mirë bëni të ri raportoni sepse këtu ndiqet një politike e tillë.